asesor. Kush janë ekspertët që të... Të ndëruar shikues të RTI-s, vazhdojmë tutje me rrjedhën e misionit dhe tashmë kalojmë tek pjesa 3 dhe sigurisht tek pjesa fundit e këtij misioni, por që është rezervuar kryesisht për mysafirë të ndryshëm në studion tonë për të diskutuar për tema të ndryshme sociale, kulturore, politike, fetare. E kështu me radhë, kështu që për sot do të kemi një lidhje të drejtë për drejtë me qytetin e Kumanovës, atje kemi një hoxh tonë të dashur dhe shumë të respektuar, njëkohësisht edhe dashamir ose tifoz, nëse mund të themi kështu, i flakt i kombëtarëve të Shqipërisë, Kosovës apo dhe i futbollit dhe një njohës i mirë i futbollit. Do të lidhemi me të drejtë për së drejti me hoxhën Eljasa Mahmudi nga Kumanova, ku do të flasim për banderolën ose skandalin, nëse mund të themi, sigurisht në aeroportin në stadiumin Air Albania në Tiranë, ku atje pra siç e pam të gjithë nga reagimet e shumta të bëra mbrëm, po ashtu edhe sot kanë vazhduar reagimet kryesisht nga hoxhallara apo nga xhamati, nga muslimanët në përgjithësi, pasi që aty shkruhej dhe thotë që Zoti siç e dim në atë që është shkruar në stadion, pra, zotë jo shqiptare që ka pasur reagime të shumta sigurisht, e që mbasa asaj që deri më tani kemi informacione, është shkruar dhe është nisur ky slogan nga ballisti tashmë i njohur në stadiumin e dikurshëm në Beograd për dronin e lëshuar. Por më gjithsesi do të flasim me hoxh Eljasa Mahmudi. Hoxh, selam aleikum dhe përshëndetje nga Prishtina. Aleikum selam wa rahmetullahi wa barakatuh. Faleminderit, përshëndetje edhe nga Kumanova. Ju faleminderit, zotri Naim, për këtë kyçje direkte në këtë emision, ku do të bisedojmë për aktualitetin ton shqiptar, sidomos atë sportiv, me rastin e kualifikimit të kombëtare son shqiptare në kampionatin evropian, Gjermani 2024, por edhe skandali i mbrëmshëm që ndodhi në stadiumin Air Albania në Tiranë. Faleminderit shumë, hoxhë nderuar. Si është Kumanova spari sot? Si është atmosfera në këtë qytet? Me qenë se në Kosovë shpesherë Kumanovën e quajnë si vend heroik, vend i luftrave e kështu me radhë. Por si është sot dhe si ka qëndruar në këtë ditë ke Kumanovë e bukur? Po Kumanova normalisht se i kalon ditët e përditshme të ti realiteti në të cilën ndodhemi, edhe normalisht se si kurse gjithë trojet shqiptare, pra edhe Kumanova, pra në këto ditë jemi fokusuar më së shumti me atë që ka përndodhë me kombëtarin tonë ai momenti historik, kur kombëtarja jonë shqiptare arriti kualifikimin në kampionatin Europian Gjermani 2024, pra pa dyshim se edhe kumanovarët, si të gjitha trojet shqiptare, po edhe mërgatët shqiptare, janë gëzuar me këtë sukses historik të kombëtare so. Atër hoxhë ndëruar, pra thashë jeni hoxhë, por jeni nga hoxhëllarët do shtë atë rol, që jeni atë shumë marak në futbol, tifoz një kësisht edhe njohës i futbol, sepse tifoz jemi do shtë atë gjithë, por nuk është që njohëmi shumë do shtë atë sportin, konkretisht futbolin, atë sa të kemi parë, po thuaj se nuk mëngon shumë rol, e heqë mëngon për stadiumet e Prishtinës dhe Tiranës, kur ka lojë Shqipëria e kështu më radhë. Pra e një dëshamir i sportit, keni qenë kështu nga rinia, po vënë një banë një tifoz i futbolit? Qish nga familia hershme kam pas pasion sportin në përgjithsi dhe futbolin në veçanti, krahas studimeve që kemi pas në jetën tonë, pra sporti ka qenë pjesë e pandashme e jetës sonë, për arsye se edhe në aktualitetin e sotëm, sporti luan një rol shumë të rëndësishëm në një shtet ose në një shoqëri, në një kom, mund të themi lirisht se sportistët janë edhe ambasadorët më të mirë të një kombi, kështu që futbolistët tonë shqiptarë, me këtë kualifikim që është për herë të ditë në historinë e kombëtarës shqiptare që të kualifikohet në një veprimtari të madhe të futbolit evropian, pra, pa dyshim se jemi të gjithë krenar dhe futbolistët tanë edhe kombëtarja shqiptare është pra ambasadorja më e mirë e kombit tonë, sidomos me sjelljet e tyre me të cilën futbolistët tanë pra na bëjnë krenar
anë kënd votës, pra edhe kur luaj në fushën ton ose në Shqipëri. Pra, si që tham, ndeshni për thua se shëmicin e ndeshjeve të futbolit, sa është e letë për një hoqë me qenë edhe imam edhe angazhum, si imam një kësështë edhe mi ndjekë të ndeshjet futbolit, të pas parasysh tifozeria është e përzirë me fetari, është e përzirë me nacionalizëm, ka pra shumë edhe thirje, brohëritje, ndoshtë të ka herë edhe del nga situata apo regulli i futbolit, qysh është kërë në sytë e një hoqë në këtë rast të një hoqë? Në pyrirë se kur kemi kotë lirë, prezentojmë në për stadiume, kur nuk kemi kotë lirë, edhe për mes ekranit televiziv i përcjellim ndeshjet, mirë po, krejt ato që ka të ndodhin në për stadiume, pankartat e ndryshme, banderolat e ndryshme, normalisht se japin porosi të rëndësishme, sepse këto ndeshje që ka janë ndërkombëtare, i shikon e gjithë bota. Mm-hmm. Pra nuk janë ngjarje të thjeshta, por janë ngjarje ndërkombëtare që i përcjellin një opinion i gjithë, pra jo vetëm sportiv, edhe sidomos banderolat ose sloganet që i përcjellin tifozerit në ato ndeshje. Ne deri më tani në ato ndeshje që kemi prezentu, sidomos në ndeshjen e kombëtarit tonë me Republikën e Çekis, pra kishte mesazhe të forta, sidomos qoftë mallkue ai që nuk na don bashkë, edhe këto pankarta, këto mesazhe ne i përkrahim, sepse janë edhe mesazhe islame, janë mesazhe kuranore, janë mesazhe profetike, sepse të gjithë duhet të jemi bashkë në një qëllim e besojmë një Zot, edhe pasi që besojmë një Zot, edhe i përkasim fesë madhështore islame, e cila na thirr që të jemi të unifikuar në çështjet tona madhore, po pse edhe në ato çështje që bashkojnë popullin ton, pra kombin ton. Ndërsa ajo që ndodhi mbrëm, që nuk isha prezent mbrëm në stadiumin Air Albania, edhe pse kisha plan që të jem prezent, por nuk isha mbrëm në festimin e kombëtarët shqiptare, në ndeshjen me Ishujt Faroe, pra ajo banderola që e potencut edhe ju më herët, edhe që u përhap rrufeshëm në për rrjetet sociale, pra ishte banderol ose një slogan i turpshëm, skandaloz, që nuk i ka hije ndonjë tifozja ose ndonjë grupit të tifozëve të bëjnë asi banderole, sepse është në kundërshtim me normat fetare, është në kundërshtim me normat njerëzore, sepse të thua ashtu, Zoti është shqiptar, kjo nuk i bën nder as shqiptarisë, nuk i bën nder as kombëtarës, nuk na bën nder neve si popull, sepse është tallje me Zotin. E ai që tallet me Zotin dhe shpit kundër Zotit, ai është kriminal, është mizor. Allahu xhelleshanuhu në Kur'anin pamëlar thot: "Wa man adhlamu mimman iftara 'ala Allahi kadiban aw kadhaba bi ayati" Innehu la yuflihu zalimun. Pra kjo është ajeti 21 në surën El En'am. Wallahu i lartë madhërishëm thot: a ka më mizor, më kriminal, më zulumqar se sa i cili shpif ndaj Allahut gënjeshtër dhe i përgënjeshtron argumentet e ti? Kjo nuk do t'i shpëton gënjeshtarët dhe shpifësit. Prandaj është porosi e jonë edhe përmes këtij emisioni që kombëtarja duhet të mbështetet. Edhe jemi krenar me kombëtaren tonë, me futbolistët tonë, që shpesh herë edhe kur shënojnë golla i binë në sejdë Zotit. E falenderojnë Zotin duke bërë dua. Pra i falenderojnë Zotit. Edhe këta lojtarët e kombëtarës sonë janë shembulltyra më e mirë. Dhe jo rastësisht tash janë ambasadorët më të mirë të kombit tonë. Mirë po, të mbështetet kombëtarja duke u tallur me krijuesin e gjithësisë. Në këtë mënyrë, këtë nuk e përkrahim, madje mbrëmë desh
që policia prezente në stadion të reagoj me njëherë edhe të hiqet kjo banderol, sepse kjo banderol ishte turpi i kombit, ishte turpi skandali që nuk e kemi pritër të ndohë pikërish në ndeshjen festive të kombëtarit thonë në ndeshjen pra e fundit të fushatës kualifikuese për Gjermani 2024. Atër Hoxh, kemi pa reagime të shumë të dhe mbrëm edhe një kursisht edhe sot dhe sa ne po flasim, pra ka reagime të shumë të mirë, por nuk kemi asë një reagim nga ana e palës tjetër, duke u larguar nga kjo slogan apo duke kërkuar falje, por kemi një heshtje nga ana tyre, një kursisht kemi një reagim të madhë të shoqërisë muslimanëve dhe më gjë, pra janë duke reaguar edhe të tjerë, edhe ata që ndoshta nuk kanë qenë kur në xhami ose nuk falin namaz, po janë duke reaguar sepse më vërtet është slogan apo banderol që i ka prekur edhe ndjenjat e të tjerëve duke ditë sepse pra nuk është Zoti është krijues i të gjithëve dhe nuk është Zoti shqiptar. Pra do duhet të presim ne edhe një reagim në këtë rast nga tifozët shqiptar të Shqipërisë ndonjë mesazh për të kërkuar falje apo do të mbetet kështu sepse po padyshim se këtë deshta ta them se për këtë banderol skandaloze së pari duhet të reagoj krerët e shtetit shqiptar sepse kjo banderol që është parë në gjithë botën pra nuk i bën ndë shtetit shqiptar. Krerët e shtetit shqiptar duhet të reagojnë Federata Shqiptare e Futbollit, duhet të reagojnë futbollistët e kombëtarës shqiptare, duhet të reagojnë tifozërit e ndryshme të kombëtarës shqiptare si që janë tifozët, kuqezi, plicat e të tjerë grupe të tifozërit shqiptare, pra duhet të reagojnë duke u distancuar nga kjo banderol dhe duhet të marrë të mirën masa në të ardhmen që mos ndodhin këto skandale që e turpurojnë shtetin shqiptar dhe na turpurojnë të gjithë neve. Mirë po, nuk duhet të mjaftohemi vetëm me reagimet e shoqërisë civile, edhe të neve hoxhallarve si individ, elhamdulillah kanë parë komente në përjetet sociale që të gjithë pa dallim kanë reaguar dhe janë distancuar nga kjo banderol, mirë po ajo që është me rëndësi të kemi reagim zyrtar nga krerët e shtetit shqiptar, nga Federata Shqiptare e Futbollit, të kemi reagim nga futbollistët tonë, të kemi reagim edhe nga institucionet tona fetare, si që është komuniteti musliman shqiptar në Shqipëri, Bashkia Islame e Kosovës, Bashkia Fetare Islame e Republikës të Maqedonisë së Veriut, pra dhe institucionet fetare në këtë rast duhet të reagoj, sepse është çështje fetare që prek ndjenjat fetare të besimtarëve, edhe me këtë rast nuk duhet të tolerohet, edhe duhet të thuhet stop këtyre banderolave skandaloze nëpër stadiumet tona. Atëherë e përmendet që kemi pra lojtarë të kombëtarës së Shqipërisë që kur kanë shënuar gol, kanë falendëruar Zotin duke qenë në sejdë, pra janë praktikues njëkohësisht namazli. Po ka komente në përmedjen sociale se është një provokim për këta persona që përbëjnë doa po bëjnë në sejdë gjatë lojrave që po i bëjnë. Pra është një provokim e qëllimshëm për lojtarët besimtarë këtë rast namazli të kombëtarës së Shqipërisë. E besoni këtë që mund të jetë diçka qëllimshme për të provokuar këta lojtarë? Po, mund të jetë qëllimshme, mund të jetë tendencioze, sepse islamofobët po veprojnë patkeqësisht në shoqërinë tonë, po veprojnë në për media, po veprojnë në për stadiume, po veprojnë gjithandej për ta njëllosur fenë tonë, por une jo njëherë e kam thënë, po e them edhe në emisionin tuaj, se islamofobia në mesin tonë njëkohësisht është edhe albanofobi, sepse të prekësh në ndjenja e kombit që shumica dërmuese e ti i përkasin pesë madhështore islame, përveç se është islamofobi, njëjtën kohë është edhe albanofobi, për shkak se ky popull pra i përket shumicët, pra në shumicë absolute i përket fetë islame, edhe këta islamofobët me qëllim në mënyrë tendencioze
pra dëshirojnë të prekin në ndjenjat e besimtarëve musliman, pra ndaj këtyre një herë për gjithmonë duhet të thuhet stop, ndërsa lojtarët e kombëtarëve thonë me atë çka e bëjnë që bijejnë në sejdë me rastin e shënimit të golave, apo bëjnë dua dhe falenderojnë Zotin, thashë që me ta jemi krenar, edhe kështu duhet të vazhdojnë, sepse vetëm duke falenderuar Zotin, vetëm duke u përkullur, pra në sejdë, duke u përullur për krijuesin e gjithësisë, edhe vinë suksesët dhe jo rastësisht ka ardhur edhe ki sukses i kombëtarët sonë me lojtarët shembulltyr që i kemi në mesin e kombëtarës shqiptare. Atër Hoxhë, ne të falenderojmë që gjithë të kohë dhe apsirë të jesh pjesë e këti emisioni, po shpresojmë që të presim me 11 radhe për futbolin kosovarë dhe atë shqiptarë, njëkosesh po shpresojmë që ky gjest i paheshëm, ky gjest provokues për muslimanët të mos ndodhë më dhe të jetë hera parë dhe fundi njëkosesh a i që fa ndodhë në Air Albania mbrëm. Po shpresojmë, zotrina im, ju faleminderit për këtë emision, Allah ju shpërblef dhe shihemi me të mira, inshallah. Faleminderit shumë, atër një pazite të këndshme, të ndëruar shikues të RTI-s, apo të radio televizionit të liria, ishmi pra drejt për së drejti me Hoxhën Isa Mahmudin nga Shkupi, është Hoxhë, po një kusisht edhe tifoz dhe njoz i futbolit, apo dhe i sportin në përgjësi, por në futbol në veçanti, dhe cili ka pasur reagime edhe në median sociale, sigurisht, por edhe tashmë në këtë emision ne e morëm me qëllim, pasi që përveç që është tifoz, është edhe njohës i sportit apo i futbollit, duke reaguar për atë çfaru plasua mbrëm në ndeshjen e futbollit mes Shqipërisë dhe Ishu Faro, që pra Shqipëria në fatikisht kishte një numër të madh të tifozit, por ajo që farë shpalos në atë slogan që ishte një provokim për muslimanet, pra, edhe ka pasur reagime të shumta edhe nga hoxhëllarët, por sigurisht edhe nga gjithë komuniteti muslimana në këndë botës shqiptare. Me kaq po e përmbyllim këtë emision, do të takohemi sigurisht herave të tjera, dhe atëherë mi mbeqi dhe vazhdoni të qëndroni me programet RTI-s. I started the process on the... Kush janë ekspertët që...